Vazhdojmë bisedat tonë. Urdroni, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Po, bashkim. Po. Më bëri përshtypje shumë në gazetën TIK, lexohet gazetën Panorama, lexohet gjithë ato lajme dhe lajmin e fundit, po. Që ishte për ato aferën e madhe korruptive që bëhet me tenderin e rrugës Korçë tek Tinu, ju nuk e lexuat. E lexova valla, bilës gazetën, gazetën Panorama unë e lexoj 2 herë. Jo, jo, e lexova edhe 2 herë, 2 herë luaj në fund fund fare, faqes fare, shikoje. Tenderi dyshim të rrugës Korçë Ersek, e kam lexuar, shifën në ritransmetim. Po, ta shikojmë transmetimin e tij e para. Ajo jepet në dy, ajo jepet në dy gazeta, edhe gazetë shqiptare dhe gazetë Panorama. Te gazeta Panorama, te shqiptare unë kam lexuar të gjithë titujt. Vazhdoni, keni gjë tjetër? Ta të fundit ja ku ke. Mirë, ne kemi dëshmitar gjithë publikun në cilin na na ndjek. Dëshmoj dhe kur ta jap për zgjidhje. Shikoje, shikoje, shikoje se ke keni pa vëmendje. Ajo, ajo është një aferë shumë e madhe. Sigurisht. Është një aferë shumë e madhe dhe është një korrupsion shumë i madh. Po, flisni. Po, është një korrupsion shumë i madh sepse atë që e ka marr, atë rrugë që e ka marr, ai nuk ka marr ajo firmë, që ka marr atë rrugë, ka marr edhe shumë bizë të tjera në Kolonjë, edhe në Korçë. Ka marr ushtrinë, e ka marr kanalizimet perfekte, e ka marr harrorët, e ka marr të, edhe me të drejta ti thuhet që është një deputet i pasat. Edhe nuk pa. Nuk e. Dhe ndërkohë, jo, pyetje thjesht kurioze. Nga e mësuat ju që jam botuar në gazeta këto kur thoni që unë si kam lexuar? Dëgjova, dëgjova ty. Atëherë kur më dëgjuat i pas kam lexuar pra. Jo, jo, jo. Dëgjova kur lexova Panorama, lexova të gjithë shtypin edhe këtë nuk e lexova. E mirë tani. Tani nuk e di se çan dëshmëria më kesh ndaj çështjes po. Mos na ha kohën kot, fol gjëra të mençura. Jo, se këto si janë të mençura gjëra. Jo, jo, se janë gjëra të pasakta. Pse? Po se e vërtetë është ndryshe. Shikoj në ritransmetim që e vërtetë është ndryshe. Po, ta shikoj. Vazhdojmë me të tjerët, mos t'i humbim kot minutat. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni. Me folte për presidentin. Po, urdroni, lutem flisni. Mendimi më është që nuk është nevoja që zgjedhin president, ai bëhet vetë president Republikës me punën që ka bërë njëri, për shkak unë jam i mendimit që për shkak i figurës si ky meriton të ka shumë figurë e njohur që ka dhënë shumë për Shqipërinë. Do të ishte i presidenti i mirë tani, po. Fantastik fare. Nuk ka pse lodhen të jo për ky jo për ai. Megjithatë votimi do të bëhet e propozimet e emrave bëhen nga 20 deputet sipas ligjit. Nuk duhet të jenë deputet, duhet të jenë djersh. Po ligji kështu është deri tani. Unë ju falenderoj që sillni ju propozimin tuaj këtu, pavarësisht se procedurat janë ndryshe. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes pra, urdroni, flisni. Shqipëria do vuj deri sa të zhduket ignoranca ose mençuria. Se ignoranca ka dal e mençur. Dhe mençura ka kaluar në ignorancë. Pra ka ndryshuar rolet. Kjo ndryshoni qysh 19-ën. Sepse politika u mbështet te ignoranca duke lënë jashtë njerëz të mençur. Po. Që nga gjitha institutet, që nga instituti bujqësor, ujor, nafta, minerat, të gjitha institutet ishte bërthama kokës e mençur. Por nuk e përmbajt, nuk u përmbajt të kjo mençuri, po vajtët të njerës ignorant dhe ignorant dhe atë bolet të mështë. Që u katë andis Shqipëria dhe në të faragjere. Kush më thoi një shtetë që u shatrua më shumë si neve. Që në Kurasi u bërë luft, në Bosnjë u bërë luft, 100.000 u vra Rumania, por nuk prishi një murë. Dhe më dela i tjetëri më krason me Gjermaninë, që kemi 22 vjetë në statën e morën bandat, kush erdi armiku, kush të vrau. Pra, unë dhe gjova dhe këtu para foqës. Plasin për fjallën e lirë, po fjallën e lirë, zotri, në qovë se do të thënë fjallën e vërtet, po nuk thëtë vërtetën e ka humur lirin fjallën. Pra, në të drejtim,
shof shumë njerëz që janë të moshuar si puna ime. Po nuk iku ky brez, nuk vjen dot demokracia në Shqipëri. Pse e mendoni kaq kategorike? Po. Nëse më mirupafshim, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirëmëngjes. Alo. Urdroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njërë. Së pari urime për emisionin. Faleminderit, urdroni. Dhe që ato shë kjo gjykata apelit që ka qindra raste, shumë, ka një zgjidhje këtu në Shqipëri, më buri dhe vetëm flitet intervista gjëra dhe asë një zgjidhje. Pra si do të zgjidhjet gjitha ato çështje që presin radhën prej vitesh, po? Po, pra ndaj po thëmë po një zgjidhje duhet të ketë, më buri vetëm në Shqipëri ndodhin të gjëra. Edhe e dyta është dua të uroj ekipin e Skënderbeut të volejbollit të femrave që bëri krenar gjithë qytetin. Ka dalë kampion, se nuk jam tifoze, nuk i dikta informacione. Kemi dhe dy ndeshje, është me play-off, kemi fituar, jemi 2-1 me ndeshje, fituam në Korç, umbëm në Tiran, fituam par dje, tani kemi ndeshje në Tiran, në që se umbim kemi të pestë në Korç, po them që të ngrem kupë në Tiran, të shtu. Pra jeni duke pritur me angth që të ngrijet kupa... Po, mbas 30 vjetës do vi kupa në Korç. Ja, mirë, të shpresojmë që të arrijet kësë sukses. Vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Mirë mëngjes i bashkim. Mirë mëngjes dhe njërë. Mirë mëngjes i bashkim. Mirë mëngjes, pra, flisni. Por, ku do shpëtoj kjo Shqipëria në këta këllyshat e komunizmi? Se ka në tjene 92 deri tani. Por, në e shqyën Shqipërinë, në e shqyën. Po, i përgjur në gjithë, o qaj e verë nuk i përgjuri. Këta i përgjurë, këta e më kriminera në e vërë. Mësë bërtisë e më dhe gjithë. Këta e përgjurë për mitë, vetëm e flekë jemi, në masakruan i kanë matë gjithë për mitë e komiteti që në pasuri, pasuri e prona, para e bashki e prokurori. Këta i kanë marë e nuk tërme në ma. Tërme të i verisha me e dikë, këta i kriminerin, këta poshtërshia, publishia e Shqipërisë e nuk. E nuk shkullë e shari rëmë berisha, mos bërtit shumë të thash. Në njerë i demokrasishe dhe ajvari kë i Shqipëris. E dhe fi e fi kështaj droga që ju, që në shë, o kasri, o e zoti ba... Papa, unë ju falendore dhe ju veqësjene dhe ju mendimin tu, e sigurisht më ndatërështë që këme qetë që të adëgjoni më mirë edhe publiku. Urdroni. Alo. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Urdroni, lutëm. Zoti Bashkim. Po. Tëni, tu ka probleme plotë për të folë, pa unë do të kësaj vetë një liqë në parlament, i cili të regoj kujdes të valë për popullin, parlamentet dhe qeveria, liqë që u miratuam 120 vota, që se cili qohë dhe kartonë lartë dhe ma lartë, që liqë i rritjes rrogave të parlamentarve, dhe i privilegjive të tyre me naftë, me kira, me tjetër, me njënën e me tjetërin. A të shpatën kundërshtime për këtë ligjë? Në shpatën kundërshtime, asë një, kush e kush të qënë dhe kartonin lartë dhe më lartë. Pa... Faleminderit dhe fund mara dhe ja fund për javet mara. Dhe unë ju faleminderit juve që nënvizoni e pikërisht këtë fakt. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Mirë mëgjes. Ju rëtëm flisni. Do flisni për jo? Mirë mëgjes. Urdroni ju rëtëm flisni. Po qatë plasës pa, qa do themi këtu neve? Po në qëse s'ke gjë për të thonë... Shqipon të ndaruar. Po, vazhdoni flisni. Vazhdoni pra flisni zonjë. Nëse duket kaq kishte për të thënë zonja që konstatimin tronditës ky vend ka mbaruar. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutëm. Paçi, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Unë desha të bëj një denoncim në përmjet për emisionit tërë në qovë se lejohet. Po, mas nështë të më mirë të për të vërë në prokurori. Rafinerinë e përpunimit të tel të nafës në balës. Pra doni të ngrini një problem të rëndësishëm, po. Më t'jonë? Jo t'gjoj, edhe unë dhe publiku.
Në 2008, rafineria u privatizua si një aset strategik. Ta? Dhe që nga 2008, edhe derin tani që ka arritur momenti i dëmërtimit, ajo shkoj poshtë e më poshtë. Ta? Ajo u privatizua me mendimi që të zhvillohen investimet, të rritet gama e prodhimit, të përpunohet sa më shumë produktet dhe nën produktet e saja, që e cila që jo vetë nuk u bë, po u arrit diri sa të kanë kaloj të qitë në demontim. Dhe ju e dini shumit që atje ka pas probleme të kanë me punojësit me pagat e tyre dhe shumë e shumë probleme tjera. Unë në përmjet të emisionit dua që inshallah kjo ekipi spakot në qoftë të se e ka ndjekur hap pasapi, kërkojmë në mërë të shumë teknologëve, punojse, specialistëve dhe inxhinierëve që kanë punuar atje, i shkoj kësaj çështje për të mirën e atyre njerëzve atje të shkojë deri në fund. Punojse të rafinerisë deri tash në këtë moment, më shumë se do të thonë gati 2/3 e tyre kanë fituar edhe gjyqet për pagat e prapambetura, të cilat janë premtuar, do të thonë edhe nga kryeministri që është sot aktual. Për të dhënë dhe nuk janë marë. Aja seta tje është dhënë 3-4 herë me qëra që ka marë operatorë të ndryshëm, të cilët e kanë menaquar në mënyrën më parpare, në mënyrën më të poshtër të mundshme. A, ashtu. Dhe arriti kjo këtu kërë, prandaj në përmjet që emisioni dhe njërë që mos asgjas, spaku kësa i qështje të shkojnë deri në punë, sepse e gjithë pjesa e politikës, atje ka luajtur në emër në kuris të atyre njerëzve të cilë kanë sakrifikuar jetën. Unë për shumë dhe shumë të tjerë si punatime jam një ndër ata që e mbylla jetën time atje 26 vite pune dhe nuk mora atë që më takonte. Dhe këto të vendyqin që kemi fituar gati 2/3 janë dhe shumë pak tash që janë procesisor dhe ata po e fitojnë, nuk kanë përfituar dhe nuk i kanë marrë pagat e tyre të prapambetura. Kështu që spaku të bëhet ata për të punë, prandaj paguhet me taksat tona, prandaj do të bëjë drejtësi, të bëjë drejtësi orë paçi. Qartë. Unë ju falenderoj që sillni këtu këtë denoncim të rëndësishëm. Vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto minuta të tjera që kemi në dispozicion për ditën e sotme. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. O, përshëndetje, edhe një mjezik. Në rrallë dytë, në që se rëzija i e, unë bëj një vrejtje shesnore, i telefonit i kam rrallë një 200 e saje që është gje, edhe mas emisionit, edhe në shkoshën thirit dhe së më kini hapë. Po, ne hapim drejtë për drejtë në emision të telefonin, po. Më falë, vetëm kanë në lindë nërën... Po, për shfar i keni rënë telefonin, shfar do një të thoni publikot? Një më nëngjezi bashkëm. Një më nëngjezi njërë. Bashkëm një më nëngjezi. Urdroni. Një më nëngjezi njërë, bashkë ishë duke folur, po. Po, në regull, pa e kisha në regjim se... Jo, jo, nuk ka regji këtu, telefonin e hapun drejt për drejt në ekran. Urdroni. Unë du me thonë diqka. Flisni. Urej shumë për emisionin, i e shumë i mirë, gazetar i mirë. Edhe kisha të thirjet dje, që i kam banë shumë thirjet dhe s'me ka hapë kush. Unë e di se, unë jam kënë në lirë të pa kaluat të regjia, që s'mu në ashtë telefonin di. S'morove, qëfa do një thoni të një që telefonin është japur? Unë do të thëmë që i dje kënë dita e 5 majt, dita e dëshmojve. Dita 5 majt, po. Dhe gjithmonë familjeve, aty në ngushtime familjarve, se edhe vladim në... I një 1977 në kolonjetën në mërëjtjet të dheut, edhe nuk ma shpal dëshmurë, edhe e një i vetin si familje dëshmurë shumëm. Po? E dyta, e presidenti nuk do të zgjilët me jetë ligje që i kanë vendosur qeveria e kryeministrit të Tiranës, se për president, ja u në pjallin që është sëtë, ja u banju president i Shqipërisë, se nuk ka kur një lejt gjizit, asë kur një lejt drejtet. Presidenti duhet me kënë me ligjë konvenën se ashtë president, ashtë maj mali i Shqipërisë. Pra, edhe jeta kisha, edhe teta, ashtë një vujtje e male, fukale, qmimet janë tuasën në kënë
i bajthirje ton popit shqiptar që të morin dalin në protestë dhe një saat e më parë, ose të ullet qmimet, ose të asojnë kjo qeveri që janë të rëzohet, se na nuk mund jetojnë më kështu, se nuk kena bukën e gojë. Po, unë ju falenderoj juve që sillin në nënvizimet tuaja, vazhdojmë, shfrytëzojmë dhe këto pak minutat tjera që kemi në dispozicion, urdroni. Mirëmëngjes, a bashkim. Mirëmëngjes. Ju gëllin e dhe, babë. Mirë, urdroni. A, du shku lush një s'flasun. Po, urdroni, flisni. A, së më rëmë në emision Salin, po ku e qoni mërë burri dhe? Ku e qoni? Ku e qoni? Si ku e qojmë? Po që na e nëzirja të mosër aty mërë burri. Është një politikanët kryesor të vëndit, apo jo? Mirë, ishte. Tjetër, kishëm? Për president, me që Saliu nuk a shu, po dhe ma të saj mirë koreshti në Lushjan edhe shoku Saliu dhe. Një dakor ti e? Jo, jemi ne që temi kodë, sepse s'kemi gjë në dorë, po jo. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lutëm. Ju lutëm flisni. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Urdroni, lutëm. Mirë mëgjes o bashkim. Mirë mëgjes dhe njërë. Qarë është këtë popull o bashkim? Si që është, që është që këni parësysh? Qëfar këni parësysh? Po që është mund me se në qesin Sali Berishën atje në televizor për ditë. Po? Flisti pra, më zbëri heshtje mi disë frazëve. Dhe mire ka këj popull që dalin e ankohen aty këti, se ti s'ke qarë u banë. E sigurisht, ne ndajmë problemet me njëri tjetërin. Po, qëfar do një thoni? Këto politikan? Këto politikan nuk i du. Këto janë gjithë i sëj, këto kanë vjevë, këto në mëtën, këto në lënë pa bukë. Mirë, mirë, po kur vjen puna, pasaj vrapojmë dhe i votojmë, a? E, po prani pa thëmë që poplë i po mirë. E, po prandaj është keqa, sepse arrujmë për gjithëshmërin që kemi në ditën e votimi dhe pastaj zëmë ankojemi. Urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lutëm. Mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Urdroni, lutëm. A më bëjt një radhë, në kama e radhë ajo? Nuk ka radhë, flisë një, jemi drejtë për drejtë me publikun. A, falë. O bashkim. Po. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjes dhe njërë, urdroni. U jam nga Hasi. Nga Hasi, po. Po, kam i problem. I një temi. Në Basore, ka këtë komën para 10 vjeç, edhe dorën, ka dhe i muj ka këtë për komën tjetër, e me dy komën të është i këtë të më thonë, dhe unë e kanë vjen nga puna e unë, ka 100.000 lek të në kjerë jo mo, a i takojnë shëqru sa jo. Po, si që përshkruen ju, duhet i takojnë shëqrus, po ka aplikuar, keni aplikuar ju familjarët e ti për të? Ka shku mërë, për duen pare, o bashkim bashkën e duen pare. Mire, është të të gjë pas të që të diskutëm, për së pari njërë të bëjmë aplikimin që të bazantëm problemin. Ta manë, që ashtu ashtë. Po. Tjetër, edhe një problem tjetër, kam edhe... Po, urdroni. Këtë bërë umbyllën shkollat, këtë të ikënë, zmi jashtë unë, jashtë, e këtë umbyllën shkollat, shko më ashtu. Në hasë, për umbyllën shkollat të një. Për në hasë, kam bërë, në ikë këtë, në zilë, zmi jashtë ikënë. E me shkolla batal kejtë të ikë. Edhe kjo është i problem shumë i madhë, praktisja e fshatrave që qëndëri në mbyllin e shkollave. Urdroni. Më gjës, bëzim. Mirë më gjës. Më gjo. Urdroni. Jam një qytetarë të nga Burqiza. Po, urdroni. Tami problem, a ka më borë shpije, 100 vjetë shpije, me dokumenta, me letrat vjetra. Po. Mu këtu nuk ma njohin atë asë bashkia, asë pishë komunat, si komunat bashkijat një emu në Kanada. Mu ma kanë bërë tokë shtetë, unë s'kom përblasin me shtetin në një. Ta shtësi, unë kanë hedhë në gjishë, ata që nuk
nuk kofizuam fare me mu, jem kofitar, me ata që jem kofitar nuk kam konflikt, ka një gjith, një palë qëtë që jem konflikt, që nuk kanë lidhje kur hun, fare me mu, e këtë tonë në kam tonë. Mm-hmm. E në gjohë. Jo të gjohë, jo të gjohë. Edhe, unë të sejtë në kam jedhë, ka qësh, ka 20 e sa vjetë rajë lujnë përgjizhe, për sa të lujnë përgjizhe me tokën të e mordi, në orën gjish me mi një gjyshtar, ata nuk shkun fare, morën një gjyshtar qeter, edhe dërse në kanë gjemi njerë. Dhe unë nga të rua më kesh puna, thë. Nga të rua në ma kesh me këtë më problem të oka dhe. Pa, dhe zdim ku të shumë, ku të vemë. Dheri sa ka marrë rrugën e gjyqësore, ma mëndja, jo është rrugën me drejtë për të zgjerë. Rrugë gjyqësore e bëhami o bëshim, ka 25 vjetë o bëshim. Nuk ka qarë rrugë gjyqësore, unë me dokumenta, me letra, e kam tokë në gjyqësit e. Qartë, qartë. Dhe qëtë nuk njëhet. Vetëm me rrugë gjyqësore, pas te kam përshtymin që zgjidhet këtë qështje. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Alo. Mirë mëngjes. Zoti Bashkim. Po. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe njerë. Mirë gjo. Dhe isha ti bëj një dhurat. Kujt dojt për një dhurat? Alo. Flisti pra. Zoti Cali. Një fustan edhe një sapu. Në qovë se kjo emision ka apur telefonin, ka apur për silë të mënqërin qytetare, apo jo? Falimderit. Jo, nuk ju them falimderit, sepse nuk është emisioni mlefëve për që kemi për politikën. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutëm. Jemi në 2 minutat e fundit. Urdroni, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Me të ndrejtë, Zoti Bashkim, pa? Publi ka shumë probleme. Pa, por merret shumë pak me këto probleme, po tregon se... Vetëm të tham diçka. Pa. Dalja sa Liberishës në televizorin tuj, ofër, ndran, në shqetëson, Zoti Bashkim. Pse e shqetëson? Ki njëri, që tha mram, tha kështu, original tha, tha që unë të më gjajnë shtetët e bashkuat Amerikës, të më gjajnë një firmë që këmë zanë. Po. Për këta vjedhje, për këta. Pa a ka dokument me zakt që krimet që ka bërë Sali Berisha 97-ën? Kush i bëni ata? A ishte ai kryetar i shtetit? Kush i vrau ata njerëzit atë në bulevard? Po kush e bëni gërdesin djali i Sali Berishës? Po e je vajzë Sali Berishës atje me gjithë zandrin? A ka dokumenta më të mëdha? Qëfar doj? Kujto se na qarron popullin shqiptar? Përsa për Sali Berishën, ka faji parlamenti shqiptarë që e lejon ata të jetë deputet. Pse të jetë deputete? Partia Demokratike të venë këtë detë. Nuk në duhet se kope Partia Demokratike, të venë dhe kriminel. Aje parti me vurin e Sali Berishës, në dalje natë për natë në televizor atë, po të regon vetën sa është një organizat të terroriste. Si që ka bënë 97-ën edhe e 98-ën e kurda. Unë të tamë një qëka tjetër, një problem tjetër. Po pra. Përse për këtë tjeveries. Si ka mënësia tje në rinat, ripopli tre dit, të ba greva tje. Pse tjeveria e qënë popli nësu? Ja, e që sa je ishte e pa drejtë. Dhe me sa duke të udhas gjithja, u kërë përsërime. Jo, udhas gjithja, po se u do kam gjithë problem të meret me kryminisën, me qeverin, jo Zoti Bashkim, nuk ka drejtë kjo. Qartë dhe mendimi juaj, ishte telefonat e fundit për ditën e sotme, ta njoftoj regjin të vazhdojmë informacionet e tjera.